Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në edicionin e lajmeve të orës 23 në televizionin publik të Kosovës. Një minut para mesnatës përmbyllet afati për deklarimin e koalicioneve parazgjedhore për zgjedhjet e 28 dhjetorit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë të ditur se deri me tani janë 16 subjekte politike, dy prej tyre koalicione kanë konfirmuar pjesëmarrjen në zgjedhjet e parakohshme. Zëdhënësi i KQZ-s Valmir Elezi ka bërë të ditur se partitë që kanë plotësuar formularin e certifikimit për pjesëmarrjen në zgjedhjet e parakohshme për Kuvendin e Kosovës janë PDK, LDK si dhe partitë e pakicave kosovare, serbe, turke, rome, gorane e boshnjake. Me 5 dhjetor kryetarët e rinj të pakicës serbe të komunave të veriut të vendit pritet t'i marrin mandatet. E me këtë Kosova mund të përmbush kushtin kryesor të Bashkimit Evropian për heqjen e masave, që është evidentuar edhe në draftin e konkluzioneve për zgjerim. Me gjithë këtë, rikthimi i listës serbe në udhëheqje lokale, duke marrë për bazë ndikimin që ka Beogradi zyrtar nga këndvështrimi analitik, bën thirrje për kujdes në qasje, në mënyrë që Bashkimi Evropian të mos e përdorë si argument për vazhdimin e masave ndaj vendit. Fundjava e ardhshme pritet ta përmbush kushtin kryesor të Bashkimit Evropian për heqje të masave, e që është evidentuar edhe në draftin e konkluzioneve për zgjerim. Më 5 dhjetor është planifikuar që kryetarët e rinj serb të komunave të veriut t'i marrin mandatet. Të gjitha seancat në komunën e Mitrovicës së Veriut, Zveçanit, Leposaviqit e Zubin Potokut janë caktuar në të njëjtën kohë në orën 11, të thirrur nga kryetarët e listës serbe. Tranzicioni i pushteteve në veri të Republikës po shihet si mundësi e largimit të mëtejmë të masave që Bashkimi Evropian i kishte vendosur Kosovës. Madje edhe në takimin që pritet të mbahet në dhjetor, ministrat evropian të BE-së do të rikonfirmojnë se heqja e mëtejshme e masave ndaj Kosovës do të ndodhë pas tranzicionit të rregullt të qeverisjes lokale në veri të vendit dhe pas një procesi të vazhdueshëm të deeskalimit. Kjo qëndron në draftin e konkluzave që pritet të miratohet në fund të takimit, derisa një kapitull i veçantë i këtyre konkluzave i kushtohet procesit zgjedhor në vend. Lidhur me këtë, analistët politik në vend thonë se vendosja e këtyre masave nga BE-ja ndaj Kosovës kanë qenë të padrejta dhe të dëmshme, por që largimi i tyre sipas njohësve të politikës do të ishte një mbështetje dhe shtytje drejt rrugës evropiane. Largimi i tyre i menjëhershëm do të ishte natyrisht një mbështetje e Kosovës në këtë rrugë. Unë konsideroj që veriu i Kosovës tashmë është në një situatë komplet tjetër dhe rrethanat e sigurisë atje janë tërësisht ndryshe. Bashkimi Evropian duhet që të trajtojë me seriozitet nevojën që të largohen masat, që t'i hapet rrugë procesit integrues të Kosovës, sikundër edhe të jepet mësimi i duhur që demokracia është e vetmja formë e implementimit të vullnetit të qytetarëve në tërë territorin e Republikës. Në pjesën veriore të Kosovës, Lista Serbe fitoi zgjedhjet lokale në katër komuna. Pjesëtarë të Listës Serbe nëpër kohë kanë qenë të përfshirë në trazira të vazhdueshme në veri dhe ndikimin që ka presidenti i Serbisë Aleksandar Vuçiq në këtë subjekt politik është i madh. Ndaj nga këndvështrimi i analistëve politik, institucionet e Kosovës do të duhet të kenë kujdes në qasje në mënyrë që BE mos të e përdorë si argument për vazhdimin e masave ndaj vendit. Qasja destruktive e Listës Serbe është e ditur dhe nuk mund të presim asgjë të mirë prej saj, mirëpo ndikimi i saj negativ duhet të minimizohet dhe të mos shndërrohet në një argument që BE-ja pastaj ta sanksionojë shtetin e Kosovës për shkak të ndonjë qasje jo të duhur. Pra duhet të ketë diplomaci dhe inteligjencë politike të nivelit më të lartë. Analistët vënë në pah se heqja e plotë e masave do të forconte pozitën ndërkombëtare të Kosovës në proceset integruese, derisa thonë se me listën serbe që rikthehet në udhëheqje lokale dhe me historikën e ndikimit të Beogradit mbi këtë subjekt politik, Kosova përballet me sfidën e gjetjes së një balance mes sundimit të ligjit, stabilitetit në terren dhe ruajtjes së partneritetit me BE-në. Pavarësisht se Kuvendi Komunal i Prishtinës ka miratuar propozim-vendimin për bartjen e mjeteve nga viti 2024 në vitin 2025 në vlerë prej 28 milion eurosh, punëtorët e trafikut urban nuk do t'i kthehen punës as nesër. Zyrtarët e trafikut urban thonë se greva do të vazhdojë deri në alokimin e mjeteve. Ndërkohë, mungesa e trafikut urban vazhdon t'ua vështirësojë jetën qytetarëve. Kryeqyteti nuk do të ketë transport publik as të hënën. Trafiku urban edhe më tej do të vazhdojë me bllokim të rrugëve nga autobusët. Këtë ka konfirmuar për RTK-në kryetari i Sindikatës së Trafikut Urban, Ilmi Gashi, duke nënvizuar se greva do të vazhdojë deri në momentin kur Komuna e Prishtinës ta shlyejë borxhin që ka ndaj operatorëve publikë dhe atyre privatë. Gashi tha se sigurimi i fondeve të nevojshme për pagesa dhe stabiliteti i shërbimeve të transportit urban janë dy kërkesat bazike të kësaj greve. Sipas tij, vendimi është marrë të premten, por se nuk ka arritur për vërtetim në Ministrinë e Financave. Kjo situatë e krijuar mes Komunës së Prishtinës dhe asaj të Ministrisë së Financave ka lënë qytetarët një javë pa transport publik, duke i detyruar ata të gjejnë zgjidhje vetanake. Pja e valisë kum ardhë në kom, kum shku te penzionerat mu lajmëru, për 6 muaj që lajmërohen. Edhe tash që po priti këtu s'ka kurgjo, apet do të me shku në kom. Mungesa e këtij transporti po na ndryshon komplet agjendën ditore, për shkak se si pasojë e mungesës, domethënë po duhemi që për shkak të vështirësive pastaj me gjetë forma alternativa tjera të transportit, ose ose në raste të caktuara me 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 hecë edhe kom në distanca kogja kogja të gjata. Qytetarët apelojnë që institucionet të gjejnë sa më shpejt një zgjidhje për këtë problem, pasi mungesa e transportit po u vështirëson jetën e përditshme të tyre. Greva e trafikut urban ka nisur nga e hëna, duke u pezulluar të gjitha linjat. Sipas tyre, 3.2 milionë janë borxhet që komuna ia ka trafikut urban, ndërsa 1 600 000 euro trafiku urban u ka borxh furnitoreve për derivate. Një pjesë e bizneseve në Kosovë dhe më tej vazhdojnë të mos i regjistrojnë punëtorët e tyre. Pas kontrolleve të kryera nga administrata tatimore e Kosovës, sivjet janë evidentuar mbi 800 punëtorë të paregjistruar. Përfaqësuesit e bizneseve tregojnë arsyet pse po ndodh ky informalitet, teksa njohës të ekonomisë thonë se po dëmtohet buxheti i shtetit. Me qindra mijëra punëtorë në Kosovë vazhdojnë të punojnë pa kontrata pune, pa sigurime e pa mbrojtje ligjore. Kjo dukuri ndryshe njihet si punë të zeze që me vite të tëra është një nga sfidat më të mëdha për vendin. Statistikat e administratës tatimore të Kosovës thonë se nga viti kaluar deri në tetor të këtij viti janë evidentuar rreth 3000 punëtorë që nuk kanë qenë të deklaruar nga bizneset. Numri i punëtorëve të regjistruar nga kontrollet përmbushëse dhe aktivitetet për periudhën janar-tetor 2024 është 2088, ndërsa gjatë periudhës janar-tetor 2025 është 833. Në këtë numër nuk përfshihen vetëm punëtorët që kanë punuar të pa deklaruar, por edhe punëtorët që së fundi kanë filluar punën. Sektorët ku është vërejtur më së shumti informaliteti sipas ATK-s janë ata të tregtisë me pakicë dhe shërbimet, ndërtimtaria, sektori gastronomisë, si dhe shërbimet individuale. Nga ATK thonë se për ta luftuar ekonominë joformale kanë organizuar fushata të edukimit dhe informimit, takime dhe trajnime, kanë bashkëpunuar me policinë e inspektoratin e punës e po ashtu kanë ndërmarrë veprime tjera. Nga dhoma e tregtisë dhe industrisë nënvizojnë nevojën e ndryshimeve në vetë ligjin e punës. Në ligjin e punës, në momentin që ti bën, ose edhe në ligjin edhe në ligjet tjera që lidhen me pensionet, i bën 65 vjet, ti duhet të dalësh krejt nga tregu. Në fakt, ti ndoshta je në gjendje këtë të mirë shëndetësore dhe psiqike, ta quajmë kështu, edhe ti mund të vazhdosh kontribuosh. Sot shihni nëpër shumë institucione, pjesa dërmuese e rojeve janë nëse jo 65 mbi, janë afër pensionimit. S'ka më roje të reja. Nëse sheh shumë vene, punëtorë që kryen punë, ta quajmë disa punë që janë më të lehta, pjesa dërmuese e tyre janë punëtorë që janë të moshës së shtyrë. Me gjithë këtë, keqpërdorimet bëhen në kurriz të moshave të reja. E njohës të fushës vë në pah se informaliteti ka ndikim negativ në ekonominë e vendit. Së pari është ma pak buxhet në buxhetin e Kosovës, që nënkupton ma pak investime kapitale ose cilësi të shërbimeve. Së dyti, rrit konkurrencën jo lojale në treg, për pasojë një pjesë e produkteve shiten në mënyrë të padeklaruara dhe fitimin e kanë, do thënë, jo formal. Mbi 100 biznese funksionale po ashtu që nga viti i kaluar janë evidentuar nga ATK si biznese të paregjistruara. Përgjatë luftës së fundit, shkatërrimit serb iu nënshtruan 218 xhami, 13 nga të cilat vetëm në Deçan e Junik. Asnjë përgjegjësi penale deri me tani nuk është kërkuar, ndërkohë që nëntori vërshohet në kujtime dhe ekspozita që flasin për krimet serbe ndaj trashëgimisë kulturore në vise të ndryshme të vendit. Shkatërrimet masive të forcave serbe gjatë luftës së fundit në Kosovë nuk kursyen as objektet e kultit dhe ato të trashëgimisë. Nga 218 xhami të djegura dhe të shkatërruara gjatë viteve 1998, 1999, vetëm në komunën e Deçanit dhe Junikut u shkatërruan 13 sosh. Në funksion të ruajtjes së kujtesës historike e në kuadër të festave të nëntorit, Komuna e Deçanit dhe Dega e Bashkësisë Islame në Deçan organizuan tryezë shkencore me që rast u bë thirrje për reflektim për të artikuluar të vërtetën historike dhe plagët e mëdha që solli lufta e fundit. Çdo gur i shkrumbuar i tyre mban brenda historinë e rezistencës, besimit dhe përkushtimit të një populli që nuk u dorëzua kurrë përballë Errësirës dhe egërsirës të Serbisë gjakatare. Fati jonë i keq ka qenë që jemi përballë me një shtet që ka qenë okupator në këtë vend, që nuk e ka vlerësu njeriun, që nuk e ka vlerësu nanën, që nuk e ka vlerësu fëmijën. Nuk ka pas ndonjë konsideratë për historinë tonë, për të kaluarën tonë, për besimin tonë fetar. ku janë rrënuar e shkatërruar në mënyrë sistematike nga armiku, xhami, kulla, mejtepe, gurë mbivarrorë të gjyshërve e stërgjyshërve tanë, për shkatërruar me to edhe kujtesën tonë kolektive e për të kthyer e për të thyer shpirtin e popullit tonë rezistues gjer në vetëflijim. Por nuk ia arritën atij qëllimi asnjëherë dhe nuk do t'ia arrijnë dot as në të ardhmen. Nuk ishte thjesht dëmtim i pronës fetare, por pjesë e një strategjie të mirëfilltë të spastrimit kulturor. dhe kombëtar e cila synonte dobësimin e identitetit dhe kohezionit të komunitetit shqiptar në Kosovë. Megjithatë, procesi i rindërtimit pas luftës dëshmoi se identiteti kulturor është më i fortë se dhuna fizike dhe se kujtesa kolektive ringrihet mbi rrënoja. Në kuadër të këtij aktiviteti është hapur edhe ekspozita me fotografi krimet serbe ndaj trashëgimisë kulturore në komunën e Deçanit dhe Junikut. Ndrojmë temë, sot iu dha lamtumira e fundit këngëtarit Shpat Kasapi, i cili vdiq të mërkurën në Itali si pasojë e një sulmi kardiak. Qytetarë nga mbarë hapësira shqiptare, këngëtarë, miq e artistë u mblodhën në Tetovë për të bërë homazhet e fundit. Komuna e Tetovës, në nderim të Shpat Kasapit, ka shpallur të hënën ditë zie. Në varrezat e qytetit në Tetovë iu dha lamtumira e fundit këngëtarit Shpat Kasapi, i cili ndërroi jetë papritmas të mërkurën e kësaj jave. Në ceremoninë e varrimit morën pjesë mijëra qytetarë nga mbarë hapësira shqiptare, mes të cilëve familjarë të këngëtarit, miq, artistë, përfaqësues të jetës politike dhe asaj fetare. Kortezhi mortor me arkivolën e mbuluar me flamurin kombëtar kaloi nga sheshi kryesor i qytetit në drejtim të varrezave. Para ceremonisë së varrimit në Qendrën për Kulturë në Tetovë u bënë homazhe dhe u mbajt një mbledhje komemorative ku kolegët me dhimbje e lot në sy kujtuan momentet e bukura që kaluan me Shpatin. Sot jam këtu në këtë skenë që për ne të dy nuk ka qenë thjesht skenë. Ka qenë fillimi ynë, ka qenë vendi ku kemi marrë frymë për herë të parë si fëmijë, si artistë. Ku kemi ndarë ëndrra, frikë, gëzim. Kryetari i Komunës së Tetovës, Bilall Kasami, në fjalën e tij tha se Tetova humbi një artist të madh dhe një njeri të mirë. Ndoshta më së shumti vlen thënia që Zoti Perëndia i merr pranë vetes ata që më së shumti i don. Për më shumë që ndoshta kjo botë e padrejtë nuk e meritonte Shpatin, prandaj Zoti e mori pranë vetes më herët që ne e pritëm. Në emër të familjes foli motra e Shpatit, Jehona, e cila tha se e ka të vështirë të gjejë fjalët për dhimbjen që ndjen dhe se e ka të pamundur të pranojë humbjen e tij. Shpat, shpirti i motrës. Ti linde me yll në ballë. Ishe së pari një njeri i mirë, me zemër të bardhë, të butë dhe një njeri fisnik. Dije të ndjeje hallet e të tjerëve nga empatia jote e madhe, por edhe të gëzohesh me lumturinë e të tjerëve. Për shkak të vdekjes së këngëtarit Shpat Kasapi, Komuna e Tetovës e ka shpallur ditën e hënë ditë zie në gjithë territorin e saj. Islam Selmani ka shkruar histori në Kampionatin Botëror të Karatesë në Kajro të Egjiptit. 20 vjeçari ka fituar medaljen e argjendtë në kategorinë deri në 60 kilogram pas një paraqitje të jashtëzakonshme me 6 fitore radhazi deri në finale. Katër persona kanë vdekur pasi u qëlluan me armë zjarri në një aheng në shtetin amerikan të Kalifornisë. Të paktën katër persona janë vrarë nga të shtënat masive në festën e ditëlindjes së një fëmije në Kaliforni të shtunën në mbrëmje, njofton policia. Policia tha se mori raportime pak para orës 18 sipas kohës lokale për të shtënat që ndodhën në Stockton. Mund të konfirmojmë në këtë kohë se afërsisht 14 individë janë qëlluar me armë zjarri dhe katër viktima janë konfirmuar të vdekur, ka njoftuar zyra e sherifit të qarkut në një postim në X. Sipas policisë, po kryhet një hetim dhe informacioni mbetet ende i kufizuar, por shenjat e para sugjerojnë se ky mund të jetë një incident i paramenduar dhe hetuesit po shqyrtojnë të gjitha mundësitë. Kreu i Kishës Katolike Papa Leo ka vizituar Libanin, ku mes tjerash ripërsëriti qëndrimin e Vatikanit që vetmja zgjidhje afatgjatë për çështjen palestineze është e ashtuquajtura zgjidhja dyshtetërore. Ndërkohë nga terreni vazhdojnë të vijnë njoftime për aksion të forcave izraelite në Rripin e Gazës si dhe Bregun Perëndimor. Kreu i Kishës Katolike, Papa Leo, i cili është duke vizituar vende të ndryshme të rajonit të Lindjes së Mesme, ka arritur në Liban, ku mes tjerash u takua me udhëheqës të ndryshëm politikë dhe fetarë të vendit. Papa ka arritur në Liban prej Turqisë, ku zhvilloi një takim privat me presidentin Rexhep Tajip Erdogan, gjatë së cilit njëra prej temave kryesore ishte situata në territoret palestineze dhe tentimet për gjetjen e mënyrave për të siguruar paqen afatgjatë në rajon. Edhe pse Papa nuk dha detaje rreth asaj se çka u bisedua me Erdoganin, ai konfirmoi se lufta në Rripin e Gazës ka qenë njëra prej pikave kyçe të bisedës dhe shtoi se Turqia ka një rol të rëndësishëm në sigurimin e paqes afatgjatë në rajon. Ndërsa, pas arritjes në Bejrut, Papa Leo edhe një herë konfirmoi përkrahjen e Vatikanit për të ashtuquajturën zgjidhje dyshtetërore. Ai shtoi edhe se Vatikani e kupton se Izraeli në këtë moment nuk e pranon këtë zgjidhje, por sipas tij, krijimi i një shteti palestinez është e vetmja zgjidhje e drejtë, si dhe e vetmja mënyrë për të krijuar kushtet për paqe afatgjatë në rajon. Deri me tani, zyra e kryeministrit izraelit, Benjamin Netanyahu, nuk ka komentuar rreth deklaratave të Papës, por Netanyahu, gjatë muajve të kaluar, disa herë deklaroi se Tel Avivi nuk do të pranon themelimin e shtetit të pavarur të Palestinës. Ndërkohë, nga Rripi i Gazës dhe Bregu Perëndimor, vazhdojnë të vijnë njoftime për operacione të pandalura të forcave izraelite. Sipas raporteve që nga orët e mëngjesit, së paku tre civilë palestinezë janë vrarë si pasojë e operacioneve izraelite në Rripin e Gazës, përderisa tetë të tjerë janë plagosur. Njëkohësisht, nga Bregu Perëndimor, është njoftuar se forcat izraelite kanë kryer një seri të arrestimeve dhe bastisjeve në qytetet Akraba, Sebastia dhe Nablus, gjatë së cilave u ndaluan dhjetra civilë. Është bërë e ditur edhe se gjatë ditëve të kaluara, Izraeli ka rritur numrin e pikave të kontrollit në tërë Bregun Perëndimor, si dhe numrin e ushtarëve të cilët patrullojnë rrugët, duke nxitur drojen e grupeve palestineze që Tel Avivi mund të jetë duke pregaditur ndonjë aksion të madh në këtë territor. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve. Natën e mirë.